Për mes meshës së shenjtë në katedralen Shënshtjefni, im zot Angelo Masafra, arqipeshbi i Shkodër Pult, kremtoi 20 vjetorin e shugurimit të tij si i peshk. Ëndroi një kishë të guximshme, larg pamse, e si martirët tan të lum. Ishin këto fjalet me të cilat ju drejtua në fjalën e tij besimtarve të pranishëm im zot Masafra, i cili i ftoi në lutje të ndjekin shembujt e bukur që kisha na i ka ofruar si me martirët ashtu edhe me shenjtën Terezë. E ndëroj një kishë të guxishme, të aftë të dalë dhe haptasi të shkatërua të keqen, para se gjithash brenda saj, dhe të bëhet të mbrojtëse e të drejtave themelore njërzore, duke paditur padetësit dhe duke bashku punuar për të mirën e kombëve në të cilët jeton dhe vepron. Një kishë që, sigurse, në Teresë e Kalkutës, të cilën që prej shtatorit të kaluar kemi nderin të afrasim si shenjte, të jetë aftë, të marrë për sipër varfërit, pritshmërit dhe instancat më të thella të njerëzimit që vuan për të ridhën dignitet të varfërve dhe të shtipërve. Por, e ndëroj edhe një kishë më të gjallë, pra të lirë nga gjishka që e nga dëlson atecjen, e varfër në mjetë, por e pasur në virtyte, e varfër në lavëdin njërzore, por e pasur në lavëdin që vjen vetëm prej hyjtë, e varfër dhe e aftë të bashkëndaj në gjendjen e të fundeve të shoqërisë. Një pjesë e vogël e këtij populli shqiptar, por një zemër e madhe, që na bën të shkëlqej prej mirësisë dhe shëtërisë jetës. Si Papa Gjohën Pali II, më besoj shpirti shenjtë që veprimi i mbaritore të ishte i drejtuar prej Zotit, kështu në këtë bramje është dëshira ime që ai besim i personit të tim shpirti shenjtë të kaloj të kju. Pas shërbesave fetare në Mirëditë e Leshë, prej vitit 1997, im zot Masafra u vendos në Shkodër për të kryer shërbimin e tij meshtar. Ai u emëruaj peshk nga Shën Gjon Pali i dytë. Shkëlqësia ti Angelo Masafra është gjithashtu president i Konferencës i Peshëvore Shqiptare dhe zëvendës president i Këshillit të Konferencave i Peshëvnore Europiane.